بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، درسنا فوندت أمورم حديثنا تريد بي كترة حديثة تيمام نوويت اتشيرت حديثة يتسلي فلات بشتيلة تيسلامت وشي إسلام إشت نغريت نفس شتيلة ألا فولم بشتيلة نفار تشيرت شهادية لا إله إلا الله محمد رسول الله. أثام أشبيكم سيشاش كوبتيمي i shahadetit. Pra që la ilahe illa Allah përbëhet prej dy shtyllave, mohimit edhe pohimit. Po kur thu la ilahe, atër do të me mohu që asë kusht tjetër prejsh Allahut nuk e meriton adhurimin. Pra i badet e adhurimin mi a mohu gjërave tjera, personave tjera që adhuron vend Allahut. E pastaj, do të me sjell pohimin. Pra do të me besu që këtë adhurim e meriton i vetmi Allahut subhanahu wa taala, asë kusht tjetër prejsh ti. Kur të thamë për Muhammed Rasulullah, është me besu që Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është i dërguar e Allahot, pra që aj e ka përcjell shpalljen prej Allahot subhanu wa ta'ala. E ka përcjell shpalljen prej Allahot subhanu wa ta'ala për mes Gjibrilit aleyhi salam. Pra me besu që është vula e pejgamberve. Pa që Allahu me pejgamberin sallallahu e ka përmbush edhe ka përmbyll pejgamberin, e ka përmbyll shpalljen. Prandaj ai që e beson që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka shpall prej Allahut, pra i ka zbrit shpallje, edhe që është i dërguar i vërtet hak, edhe është do të thotë vula e pejgamberve, ai ka plotësuar shahadetin Muhammedun Rasulullah. Mirë po thonë që ky shahadet kur njeriu e beson edhe dëshmon se Muhamedi është i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam, atëherë ai kjo i kërkon katër gjëra i besimtarit. Pra i kërkon me domos gjithsesi, i kërkon katër gjëra për i besimtarit. E para është që mi u bind pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na çka na ka urnuaj. Mi u bind Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në urnat e tina. E dyta është mi besu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në lajme që na i ka dhënë. Na çka na ka lajmëruar dhe na ka njoftu. E treta është mi u largu aty në gjërave pe cilave na ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na ka tërhequr vërejtjen. Edhe katërta është që mos me adhuru Allah subhanahu teala veç se për mes rrugës me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra për mes fesë, rrugës në cilën ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra mos me adhuru Allah me bidate, mos me adhuru Allah me risi, me çështje të reja, me gjëra, me çështje, me vepra që janë shpik në fenë islame. E pasaj, vazhdon hadithi thotë, wa iqamis salah. Shtylla dytë është me fal namazin. Pa, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith ka thënë iqamis salah, me fal namazin, nga se në këtë mënyrë ka ardhur Kur'an. Pra Allah subhanahu wa taala në shumë ajete e ka përmend që namazi duhet të bëhet iqame. Për shembull në surën Isra në ajetin 78 thotë iqimis salata li duluki shamsi ila ghasaqi al-layli. Iqim, po bën iqame, iqamet namazin. Kina me shpjegu që është kuptimi i kësaj. Kur dielli kalon propi mes ditës prej zenitit e deri sot vjen, do thot mes i natës, që është fjala për Jasin. Edhe pasaj gjithashtu thot wa aqimus salata wa atu zaka. Në shumë ajete, për ty në është ajetin surën Bekara ajeti 43. Bane i ka me namazin edhe jep në zakat. Gjithashtu thot eladhine ju kimu në salah wa juqtu në zaka. Besimtarja në talë që bajnë i ka me namazin edhe e jepin zekatin. Pra ajeti 55 i surës Maide. Në arabisht, me thonë me falë namazin, ose me kry namazin, është një tjetër shprejhje që përdoret. Ajo është të edjetu s-salah. Mirë për në tekste, në Koran edhe në këtë hadith, për jansom, edhe në hadithet tjera, përdoret i kamu s-salah. Pse ka përdor këtë shprejhje, Allah subhanu ta'ala në Koran, dhe gjithashtu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në sunet. Nga se fjala i kamu është me ngrit, diçka, me ndërtu. Pra qëllimi është që kur të falësh namazin, atër ky namaz duhet ndërtohet, duhet ngritet përmes imanit njeriut. Po mos me falë namazin veç që kemi shko. Mirë po me falë namazin, me ngrit, me ndërtu namazin, me imanin ton, edhe duke plotësu kushtet, shtyllat, edhe obligimet e namazit, mandje edhe gjërat e pëlqyeshme, mustahabatet e namazit. Kjo është për qëllim me bë iqamës salah. Po me falë namazin ashtu që është ka kërku Allahu, pejneve, edhe që është nga kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E marrë nësishme për këtynë është
që gjatë namazit me pas hukshu, me pas për ullje, pra, jo vetëm me gjymtyrë, mirë po dhe me zemrën tonë, me kanë për ulljen, me di që ke dalë para Allah s.w.t. Pra kjo është qëllimi pëse u përdor ikame, pra me ngrit namazin, me ndërtu namazin, me imanin tonë, me besimin tonë. Kështu po dhe të Allah s.w.t. nga jetë që i tha më herët. Kurse një ajet tjetër surën am kebu, thotë, wa e kemi salat, edhe bëne ikamet namazin, pra nuk është fjallë me thiri ikametin, po që është qarum, me ndërtu namazin, kër dhe falu namazin, me ngrit namazin, pra me falë duke ngrit ato me imanin ton, duke i plëcu kushtet, shtyllat e namazit, obligimet, gjërat e pëlqyshme, edhe duke largu gjëra ndalume, kështu mëra. E Allah po thot, në këtë mënyrë falë namazin, inna salate tenha anil fahshaj më lëmëkër, se se vërtet namazi e ndalon njeri unë për gjërave të tullta, të pa moralshme, edhe për gjërave të këqia, të rryra. Këtë qa kuptojnë se ai i cili nuk e falë namazin me ikamet, pa që nuk e falë namazin në këtë mënyrë, nuk e ngrit namazin me imanin e tina, atër kë namaz nuk ka mundësi ato me ndalu për gjërave të këqia. Pra nësa i hinë namaz dhe dalë, edhe dhe shumë pak i kujtohet që është namaz gjatë faljes tina, së është i përullin hish, pra mendjen e ka ketë të tërkun, atari nuk e ka vaj ka metë namazin, pra se ka ngrit, se ka ndërtu namazin me imanin e tina. Pra ndaj edhe i namaz nuk e ndalën ato për gjërave të këqia, për gjërave të pamoralshme, kështu më radhë. E pasaj vazhdon për nga mesëm, thëtua i ta i zeka, edhe me dhonë namazin, me dhonë zekatin. Kjo pra është yla e trejtë e islamit, me dhonë zekatin. Edhe kjo shpreje i ta i zeka u arnë në Kur'an. Po për këtë arsye edhe për nga mesëm, sallallahu alaihi wasallam ka përmbajt kësaj shpreje. Pashtu vazhdon edhe el hajj, osom Ramadan. Kështu yla 4 është haji, dhe e 5 është agjerimi Ramazanit. Po për kësaj për kuptojnë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na i ka transmetuar neve, na i ka përcjell, edhe na i ka thonë këto fjalë, na i ka sqaruar këto shtylla të islamit në përputhje të plot me shprehjet që kanë ardhur në Kur'an. Nga sa edhe nëse ishin përdorur shprehje të tjera, që është më herët, për shembull për namaz me thonë të edhetu sala, kjo i shkon e lejume me kry namazin. Kjo është e lejume. Mirë po, do të është mirë më përmbajt do shprehjeve që ju në përmanë Kur'an. Pra ndaj edhe për nga verin, sa nësëm ju ka përmbajt të një shumë. Po ashtu, edhe me thonë, i'ta u zeka, dhënja zekatit, pra për është e lejume në gjuhën arabe. Mirë po për nga verin, sa nësëm ju ka përmbajt, të aman shprehjeve që ju në përdojnë Kur'an. Edhe ka thonë, i'ta u zeka. Pra e që neve na interesan, që është më rëndësime ditë për këto shtyllat islamit, është se djetarët kanë thonë që këto të pestat janë shtylla. Edhe marrë të kemi përmend derisa të kalume që kjo emërtim që ka ardhur për dietarëve, po që i kanë quajtur këto pesë, edhe kanë thotë që këto të pestat janë shtyllat e islamit, po është një terminologji e re, që nuk ka, do të thonë nuk është përmend as Kur'an as hadith me nga mirë se mos. Mirë po fuqahaja dietarët e kanë thonë që këto janë pesë shtyllat e islamit për arsye se ata kanë definuar shtyllën që shtylla është një gjë mbi cilën ndërtohet edhe ngritet esenca e një gjëje. Po nuk ka mundësi të imagjinohet ekzistenca e një gjëje, ose të imagjinohet që ajo gjë qëndron e fort, ose qëndron kom veç se duke i plosu shtyllat e saj. Po dhe i ka thonë që, si çdo gjë tjetër, edhe islami ka shtyllat e ti. E shtyllat e islamit jenë këto 5. Pra ndaj, edhe vetë për nga mirë në sansom ka thonë, si islami është ndërtu mbi 5. Dhe djetarë të thonë qëllimi është mbi 5 shtyllat. Qëllimi është me 5 shtylla. Për shembull, thonë, nëse e marrim shitblerjen, edhe shitblerja i ka shtylla të saj. Pra shitblerja nuk ka mundësi ndërtohet ose të ngritet, veç se duke i plosu shtyllat e shitblerjes. Nga se shtylla, pra qysh tham, është një gjë mbi cilën ngritet dhe bazohet origjina, esenca e një gjëje. Prandaj nuk ka mundësi të imagjinohet një shitblerje nëse aty nuk ekziston shitësi dhe blerësi. Po këta të janë shtyllat e shitblerjes. Gjithashtu është edhe malli produkti i cili shitet, edhe i cili blehet. Po nuk ka mundësi të imagjinohet që një shitblerje realizohet nëse nuk i pleson këto shtyllat sa. Po me pas të shitës një blerës edhe malli i cili shitet edhe blehet. Pasaj gjithashtu disa djetarë këtu i kanë fut edhe format ose mënyrat se si duhet shprehemi gjatë shitblerjes. Po mi thonë dikujna,
po ta shes këtë mall, ai tjetër më thon un po ta blej këto. E kështu më radh. Po çka po kuptojnë apo preksojnë se çka është rezultati i shtyllës, i shtyllave? Po çfarë çfarë rezultati arrin ku themi se këto gjëra janë shtyllat në të një gjëje, qëllimi është se mbi këto shtylla ndërtohet edhe bazohet realiteti dhe esenca e asaj gjëje. Po nëse don me imagjinu që një gjë ekziston, që një gjë do thot është në realitet, atëherë patjetër ajo do të më ekzistojë shtylla të saj. Për ndryshe, do thot ajo pa shtylla nuk pranohet, pa shtylla nuk ekziston. Gjithashtu, jetarët e marrin si shembull martesën. Po martesa për me kone vlefshme, atër pa tjetër do të ketë të jenë dy pashërtë të tanë. Po nuk ka mundësi të imaginohet që ekziston një nikah, po një shah martes, veç e duke qenë një burë ose një gru. Por e realiteti e martesës nuk mundet me ekzistu, pa i posë edhe shtyllat e saj. Po pa i posë shtyllat në cilët bazohet. Në që këtë rast, pra janë dy shtyllat kryesore që janë burë dhe gruja. Pastaj vinë gjëra tjera që janë të lishme dhe cilat i saktësojnë ose i vërtetojnë këto shtylla. Për shembull, dietarë pastaj thonë që është kusht që në martesë nikah, ose martesa mi pas këto apo këto performanca, vrok, vinë pastaj kushtet. Shtyllat janë burë e gruja, pastaj vinë kushtet. Cilat janë kushtet e martesës? Për shembull, që gruaja nuk mund të martu pa kujtestarin e saj, pa e bë për hajrën. Pa e dhënë ai tek burri, nuk ka mundësi që ajo vetën me martu. Ose disa dietari bojnë kusht, ose kanar, do thot, kusht edhe në hadithe që me qenë aty dy dëshmitar, kurse disa dietari bojnë kusht edhe mënyrën ose formën se si, do thot, realizohet martesa. Mi thonë që unë për të adho filanen për gru, që i kënë tema, i tjetër me thonë unë për pranojnë për gru e kështu mërë. Prandaj, shtylla, për kuptojna që shtyllat e dietart është një gjë mbi cilën ndërtohet realiteti apo origjina e esenca një gjë. Pra ndër këto pesta që më përmend këtë hadith, pra dietarët na thonë janë pesë shtyllat e Islamit. Mirë po, kështu më thonë përgjithësi, që këto janë pesë shtyllat e Islamit, kemi thonë më herët që të dikush kjo mund të pastaj me sjell problem ose paqartësi. Për arsye se te Ehlus Sunneti dietarët ka thonë se ai i cili e thotë shahadetin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, edhe e falë namazin, pra si pas një mendimi djetarve, edhe i len, apo nuk i bëzbaton, pjesën tjetër shtylla të islamit, për shkak të ndembelis, për shkak të neglijencës, atëra i pram betet musliman. Po të shtylla të islamit nuk thejme që nëse dikush, e len njënën për shtylla të islamit, vërret shahadetit, edhe namazit të një grupi djetarve, nëse e len njënën për tjerave, për shtylla të islamit, nuk do thot që ai nuk ka nuk është musliman hiç. Pra nuk i merret atij emri i islamit. Nëse i lën këto tri shtylla tjera të islamit për ndëmbelis apo për neglizhencës. Edhe kjo është në pajtim, do thot me definicionin që dietarët janë dhënë imanit, që kanë thonë imani është thënie, po sporti thënie, vepër edhe besim. Qawlun wa amalun wa i'tiqad. Thënie, vepër edhe besim. Pra qëllimi me vepër është vepra që njeriu i bën për shkak të imanit. E djetarë si shambull këtë në veprave, e sjellin namazin. Prandaj, themi që qëllimi i djetarë ko thonjë që islami ka 5 shtylla, atër, për qëllimi janë 5 shtylla, për cilat ka bazë në shëriat, o ka argumente të lishme, argumente shëriatike. Edhe parimet që i kanë sjell ehlu suneti, të regojnë se to 5 shtylla të islamit, nuk kuptohet që nëse ndonjëra prej tyre mungon ose ndonjëra prej tyre nuk ekziston, që njeriu do thotë nuk mund ta realizojë realitetin e islamit ose nuk llogaritet fare musliman ose i merret emri i islamit. Pra tek islami nuk është kjo. Nga se kemi argumente tjera, pi Kuranit dhe pi Sunetit që sqarojnë se nëse njeriu e mungon e mangson njëra prej tyre tri shtyllave ose të disa dietor edhe namazën e sin aty, përveç shahadetit, nuk do thot që ai nuk është musliman ose i mirët e emri islam. Mirë po, ai pram betet në islam. Pra nuk është sikur të shqit blera që tha maharet, që nëse njëra pishtyllave nuk pranohet,
ose nuk ekziston atë shilbërian, do thot nuk ekziston fare se realiteti i shilbërisë nuk është, po do të gjithsesi plotësohen shtyllat e saj. Ose te martesa që e thamë kështu më radh. Te Islami nuk themi kështu për arsye se kemi argumente tjera të shumta pi Kur'anit, pi Sunetit, edhe pi fjalët e sahabeve që i bojnë këto përjashtime. Po që të shtyllat e Islamit, për shembull, nëse dikush nuk e bën haxhin, nuk e kryen haxhin, atër ka mundësi të imaginohet që njeriu me kon musliman edhe mos me kry haxhin. Për shembull, e lën haxhin për shkak të dëmbëlis ose është neglizhent njëri. Nuk e din rëndësinë e haxhit, kështu më radh. Po nëse dikush e lën njërën për këtyn e shtyllave, pas shahadetit, kurse disa djetarë hojnë, pas shahadetit edhe namazit, e len njërën për këtyn e tri shtyllave tjera, atër, po duke mës e mohu obligu shmerin e tyre, pra që e ka obligim i kry, mi po, në do të thjesht e len për neglijenësës, ose për tacis, atër të themi që a ishtë musliman, nuk mundu mi thonë që a nuk është musliman. Pra nëse e len haqën, ose agjerimin, ose zekatën, e shumë. Pastaj e hlesuneti, kanë khilaf rreth namazit. Ai cili e lën namazin pi dëmbëlis edhe për tacis. Allo a, i merret atij emri islamit apo jo, apo mbetet musliman. Rreksona kanë shkruar shumë dietar. Për shembull, pi tyre është Ibn Abdul Barr në librin e tij në Tamhid, po ashtu Ibn Taymija në librin e tij në Majmu'ul Fatawa, po ashtu Ibn Al-Qayyim në librin e tij në Namazi, që cili është i përkthyer në shqip. Kanë shkruar shumë rreth kësaj, do thotë edhe libra tjera. Kanë shkruar shumë rreth kësaj çështje dhe kanë përmendur që vërtet Ehli Sunneti kanë khilaf në këtë çështje. E është khilaf shumë i madh. Një grup dietare ka thonë se ai i cili lën namazin për shkak të dëmbëlis, edhe për tacis, nuk merret prej tij në emri i Islamit. Po nuk i largohet prej muslimanit në emrin e Islamit. Po për drejtë saj dëshmon la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah, edhe lën namazin, po a din që e ka obligim, e pranon obligueshmërinë e tij, mirë po e lën. Për shkak neglizhencës, atëra i vllogaritës si musliman. Mirë po, thjesht e ka vënë gjëna, në mëkat prej mëkateve të mëdha. Madje, këta dietar ka thonë ai ka vënë një kufër në vepër, pra ka vënë një kufër të vogël. Ai që e lën namazin edhe nuk e fal. E pasaj kjo, autori, pra Sheikh Salih Ali Sheikhu, në komentimin e cilët jemi duke lexu, thotë që kjo është një mendimi i një grupi të vogël për dietarët e Ehlesunit. Kurse gjumhuri e hlesonet e thonë që ajë cili e len namazin, pi për tacis dhe pi nebeliz, ajë ka bo kufër. Edhe ajë cili dohët e len namazin, nuk ka islam. Edhe pse, ba asasoj që nuk e di, dohët kë në djetare Allah e rujt, ka karën këtë përfundim, mirë po, ajë që lezë liurën e Sheikh Albanit, e rrësoj që është, dohët, rrëslënsit namazit, e shë se e vërtet është e kundërtër, po që i gjumhuri e hlisonetit e ka mendimin që kush e lën namazin nuk është kafir. Kurse një pjesë e vogël e dietarëve ka mendimin që kush e lën namazin, do thot është kafir, ose ka bë kufër. Prandaj ky dietar po thot se një person i cili e lën namazin, edhe nëse e fa e jep zakatin, edhe nëse agjeron Ramazanin, edhe nëse bën haxh, ai bën kufër. Po nuk i pranohen vepra tjera me lënien e namazit. Edhe këtë djetarë thëtë kjo është mendimi më i saktë, në basë të argumentet Koranit e Sunetit, ma dje thëtë ka dhe i gjmarë në këtë mësili. Edhe thëtë që sahabet kanë pas i gjmarë, konsensus që do thëtë gjitha veprat tjera nëse i lenë muslimani përveç, namazit nuk logaritin kufër, kurse për namazin po. Thëtë dhe kështu e kanë transmitu këtë Shekike Abdullah, qysh e transmiton të Tirmidhiu, pra ki ka qenë të abjenë. Edhe ka thonë që kanë ashabu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufran ghayra as-salah. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam asnjë vepër nuk e kanë llogarit. Edhe se kanë pa që lënia e saj është kufër përveç namazit. Po përveç namazit. Kto e transmeton pro Tirmidhiu, Mervezihu në librin e tij At-Tadhim Qadri as-Salah, Hakimi në librin e tij Mustadrak. Po Djetarë që e kanë këtë mendim thonë që kjo të regon që ka i gjma konsensus mës djetarë. Mirë po e vërtet është që nuk ka konsensus. Për ashtu e se Hudhaifa ibn al-Yaman, radiallahu anhu, i cili ka qenë shoku i pejgamberit sa dhe që u quqë sirv, pas aj që i ka përmbajt sekretet e pejgamberit, sa me ka pas mendimin e kundërt. Po e ka llogaris që aj cili e thotë shahadet në la ilaha illallah, qysh ka orën transmitimet sakta, kjo shpëton njeriu për zjarë i gjehnamit. Gjithashtu kena vepo që shok të pjegamene sotë në kao pëjtyne
që përveç namazit kanë pos e kanë ka vetë që kanë pos mendim që ka dhe vepra të tjera që nëse njeri jo i lën llogaritet çafir, që kemi me lezu tash inshallah. Prandaj kjo fjalë shekike në Abdullahit Allah alem, thotë çka çka ka pos për qëllim, a ka folaj në bazë dijes që ka pos. Mirë po, do thonë pos argumente tjera shumë që nuk ka i zhvan këtë meselë. Pra se ka pi sahabive që si jom pajtu me këta. Pra, këta djetare kanë mendimi që ka konsensus me sahabeve që lanja namazit është kofër. Edhe ma dje si edhe në argumente pi Kur'anit, që është surja Mudathir ajeti 42 dhe 43, kur pyetën banorët e xhenemit më asela ke kum fi sakar, çka cili është shkaku që ju sot jeni në sakar, pra në zjarr xhenemit, thonë të parën që e përmendën ato thonë kalu lëm në kumin el musallin, nuk kemi kompi aty në që falim namazin. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal kufri tarku as-salah. Tarku as-salah, thotë vërtet mes njeriu të mes shirkut dhe kufrit është braktisja e namazit ose lënia e namazit, që është transmetuar në Sahih në Muslimit prej Jabir ibn Abdullahit. Po ashtu transmetohet në katër sunenet, po edhe në musnad, thotë me isnad zinxhir sakt prej hadithit Buraydës radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë el ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah. Fa man tarakaha faqad kafar. Bes lidhja mes neve edhe shafira është namazi. Prandaj ai që lën namazin ka bë kufër, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po ashtu thot bëjnë e rëgjulli vë shirkë i vë lëkufri të rëkës sëra. Që është e lezu më herët. Pra mes njeri jot, dhe kufrit dhe shirkët është lënja apo braktisja namazit. O të djetarë thonë që kjo është argument i qartë se lënja namazit është kufr i madhë. Edhe pasaj, o shej sa lëli shejhu, Allah e rujtë e siel, edhe një liparim thot se fjala kufr, e kufr, pra kur vjen njërë në trajtën e shuar, në tekse, atëherë për qëllime është njëna pi... Pra, fjala kufër thënë tekse vjen njënën pi në dy forma, ose vjen trajtën e shuar, ose në trajtën e pashuar. Po, kur vjen thot pa el, po në trajtën e pashuar, atëherë për qëllime është kufër i vogël. Dërsa, kur vjen me el, në trajtën e shuar, atëherë për qëllime është, thot kufër i cili është i njohër, pra arabir shuat lil ahd. Kufër i cili është i njohër, pra qëllime është kufër i madhë. Por Allah dhe shërri, quhet aje që është e njohur në fejnë Allah s.w.t. Po kur fohet el kofër, një mëzbesimi, në trajtën e shuar, atër përqevojmë, thot është kofër ima. Ose thot është lill istighraq. Istighraq është që përfshin gjitha llojet e kofrit. Po kur vjen me el, në trajtën e shuar, atër e ka njën e për këtynë dy kuptime. Ose është fjala për kofrin që është i njohur, pra për kofrin e madh, ose është fjala do thotë që këtë kufër i përshin gjitha llojet e tjera të kufrit. Pra është prapë kufër i madhë. Për shembull, sjell një hadith në cilin fjala kufër u përmend në trajtën e pashuar. Po hadithin transmeton Muslimi prej Abu Hurajres radhiyallahu anhu. Thotë thintani fi nnasi huma bihim kufr. Janë dy gjëra tek njerëzit, cilët kur ti veprojnë bojnë kufër. Pra oshtar pa el, kufër bojnë. Në trajtën e pashuar. Thotë et'anu fi nnasab wa niyahatu 'ala al-mayyit. Me akuzu tjetrin në atësinë e tina, me akuzu në atësinë e tina, edhe e dyta është me vajtu për vdekurin. Ose pejgamberi sa sa ka thonë një hadith tjetër që transmeton Buhariu dhe Muslimin, edhe që është do thot pjesë e hutbes që ka marrë pejgamberi në haxhin lam të mirë, thot la tarji'u ba'di kuffarun, mos u ktheni pas meje jo besimtar. Pra ka këtu kuffarun trajtën e pashuar. Ja dhribu ba'dhukum rikaba bab, që ta godit një njani tjetrin, ose qafet e njani tjetrin, pa qëllimi është ta mbit një njani tjetrin. Mosu këthini pas me e kufar, jo besimtar, pra që ta filoni me mbyt, me vra njani tjetrin. Pra edhe këtu ka arë fjala kufar, në ratë trajtën e pashua. Mandaj, thot këtë djetar që, kur thuhet për kufrin, kufrun, pa el, pra nuk thuhet el kufru, pa thuhet kufrun, atër origina në këta dhe senës është e është kufër i vogël. Nga se thotë shëriati, ligjvënësi, pra Allah subhanahu wa ta'ala, e ka vendosë në këtë mënyrë, pra në trajtën e pashuar, kur ka doshtë me pohu diqka. E për dhe thonë, është regullë në gjuhën arabe që kur një shprehje, një fjalë vjen në trajtën e pashuar, edhe vjen në kontekstin e pohimit, atër e nuk përfshin, nuk është gjithë përfshise. Po për qëllim është
vetëm kofri i vogël. Po për qëllim është vetëm kofri i vogël. Po dhe kjo është e njohur në rregullat e usulul fikut, bazave të fikut. Mirë po thotë nëse janë trojtën e shuar, atër për qëllim është kofri i madh. Edhe pse thotë këtë dietar kështu është pjesë këto, mirë po ne këtu inshallah nuk e kemi për qëllim që thotë më marr me këtë çështje për arsye se kjo na merr shumë kohë. Mirë po vërtet është ka ardhur në tekstin Kur'an fjala el kufr, edhe për qëllim është kufri i vogël. Pra ka në trajtën e shuar, edhe për qëllim është kufri i vogël. Pra ndaj, kjo është jelim që e sjellë shej salali shejfa Allah rujt, nuk i pranohet shtu njërë të përgjithshme që ka sjellë. Nga se ka raste që, dhe të është përmen me el edhe sahabët e kanë logarit si kufri i vogël. Për shambull, kër Allah subhanahu wa ta'ala ka përmen që ata që gjykojnë me ligje tjera, për është ligje të Allah, fa ulajke humul kafirun, ata janë jo besimtar, e ka pru me el, Ibn Abbas e ka thonë lejse el kufru ledhije dhe hebune i lehi, kufru ndu në kufr. Nuk është këj kufr qëllën ato po e mendojnë, po që është kufr i madhë. Mirë po është kufr nën kufr, po kufr ma i vogl se kufr i madhë. Po qëllën është kufr i vogl. Mirë po na i lezum, mas e veç kemi thonë që i kina mi përmbajt shpjegimit të shejt sale le shekut, po, që i abon këti libri 20 hadithet e i manu e jut. Mirë po, ajo që është bërëndësi me ditë, se këj shejt thotë që e saktë është lënia e namazit, po kush e lën namazin pi ndëmbelis, edhe pi përtacis, ka bë kofër të madh. Mirë po, thot ajo që është më rëndësi me ditë është se kjo është kofër i brendshëm, nuk është kofër i jashtëm. Është kofër i brendshëm, edhe nuk është kofër i jashtëm. Po ky kofër nuk pohohet si kofër i brendshëm edhe i jashtëm, thot, por derisa kët nuk e vërteton gjykatës së Islam. Por derisa kët nuk e vërteton gjykatës së Islam. Nga se thot, ai që e lën namazin, ka mësi që e në vasë një dyshim. Po shamu ka një që ka khilaf mës djetarë edhe se logarit lani në namazit kufr. Edhe se falë namazit. Apo thët ka kesh kuptim. Edhe gjëra në gjashme me këta. Do të kesh kuptime, kesh interpretime, kështu më radhë. Pra ndaj thot, nuk do të gjykohet që një njeri i cili, pra një person i caktum, i cili nuk e falë namazin, me thonë që është mërtet edhe ka dalë për i fejst Allah subhanahu. Vetëm se nuk për e falë namazin. Thët nuk është e lejuar me kjo në Islam. Mirë po thot, ne flasim kërk mesele vetëm saj për këtë lojë, pra njërë përgjithshme, që ai cilë e lenë namazin, ai është ka bo kofër me kofër të madhë, pra ka mohu dhe ka bo kofër të madhë. Mirë po thot, saj për këtë persona e caktum, një person i caktum, i cilë e thot vetës muslimar dhe nuk falët, thot nuk uzojna me marë vendim për ta, që ai është qafer dhe ka dalë prej fesë, pra që pastaj tek ai mizbrit ligjet e dispozitat e qafirit, pra me thonë që ai as nuk lejohet mu trashëgu, as nuk lejohet që me trashëgu muslimane, as muslimane me trashëgu ato, as nuk lejohet grus tina me vazhdu me jetu me ta, me po të prishet korora mes tyne, kështu më ra. Thët për këto gjëra gjithë që do të me ka një gjëkac musliman, i cili ja lërgon këtina dyshimin, edhe kërkan për i tina mu pëndu, deri sajt dhe të fillon namazin. Thët edhe kjo është, çështja e cila është e njohur edhe bazohet tek ehlesunetit ose te gjumhuri ehlesunetit. Prandaj do thotë ky dietar po e sqaron se edhe pse e ka mendimin se lënë si namazit të qafir, po dal prej islamit ka bë kufër të madh, pra po thotë se kjo është vetëm si dispozitë e përgjithshme. Edhe nuk lejohet që këtë dispozitë pastaj gjithkohësh mëshu pi njerëzve të thjesht, edhe me zbrit për persona të caktuar, për një musliman caktuar i cili nuk falet. Mirë po thotë për këta vendos gjykatësi, apo vendos udhëheqësi shtetit, apo vendos muftia e kështu me radhë. Po kjo është e saj për këtë namazit. Ajo që do është vetëm me të rejtë vërejtën këto është që edhe ata dietarë cilët e kanë mendimin që lënë si namazit nuk mën kufër të madhë, prapë thonë që lënja namazit është një fillim, një nism e cila mundet shumë lehtë që njerion me dërgun kufër. Nga se ata në thonë, ajë cilë e lënë namazin, atër milan obligime tjera, shtylla tjera të islamit e ka dhe malet. Shqo që vazhdon mi braktis obligit me mazit, dhe e risa thot, dikur edhe i mohan ato edhe den krejt për fejtë islamit. Pa në edhe këta djetarë që thonë që aj që lena mazit, nuk o qafir, nuk e ban kitë pun të lehtë, që aj me lan ato lehtësisht ato. Mi po prap thonë që ka shumë mundësi që aj përfundimi time kanë me ronë kofër të mazit. Po dikur, mas një kohë, nëse vazhdoj dhe në vazhdimisht, kur mos miron sejsh dhe Allah subhanahu wa taala, që dikur me përfundua dhe me dalë këtë për fest Allah subhanahu wa taala. Kjo ishte saj për këtë namazit, kurse saj për këtë çështjeve të tjera, do shtylla të tjera të islamit, për namazit, atër gjumhuri e lësunetit e kanë mendimin që kush e lën
njënë për këtyne tri shtyllave tjera, për është namazet, pra agjeri, zekatën, agjerimin edhe haqën, nëse i lempin dëmbelisë dhe për tacis, atëherë ajë nuk logaritet si shafir. Nuk logaritet si shafir. Kjo është gjumhuri e helusonetit. Nga se thot, nuk ka argumentet qarta që i flasin për këtë. Kurse prap thejmi që edhe një pjesë jetër e helusonetit, ma dhe edhe pjesë sahabeve, e kanë mendimi që edhe nëse e lenë njënë për këtyne shtyllave tjera, të islamit ka bo kufër. Po ka khilaf edhe me sahabeve. Për shembull Omeri radiallahu anhu e ka pas mendimin se ai i cili nuk e kryen haxhin, pra ka mundësi me bë haxhin. Po ka mundësi fizike, pra shëndetin e ka, gjithashtu ka mundësi edhe me pasurinë e tij. Pra ka mundësi me kry haxhin edhe fizikisht edhe me pasuri, edhe nuk e kryen haxhin, atëherë ka pas mendimin se ai është ka bë kufër. Edhe ka dalë për fes islam. Për shembull transmetohet pitina, qërë e transmitohet se Sejid ibn Mesuri në librin e tina sonen, edhe gjithashtu e përmanë edhe ibn Kathirin të fësirin e tina, po ashtu edhe ibn Ebishejbe në librin e tina Mosannef, e transmitohet që Umeri ka thonë, lëkat hevem të en eb'a thë rijalin ila hadhi ila mësar, fe janë dhuru kullë men kane lehu gjiddetun, fe janë dhribu alejhim il gjizje, ma hum bi muslimin, ma hum bi muslimin. Sa të kom, më ka shku mendja që mi dërgu disa njerëz, delegat, në vendet e muslimanve. Edhe me shiku, me holumtu për ata njerëz që nuk për e kryin haqin. Kanë mundësi edhe s'për e bajnë haqin. Thotë edhe aty në mja vendos gjezjen. Nuk janë, thotë ata musliman. Nuk janë musliman. Kërse një transmitim tjetër, thotë, men mate, Umeri, pra radiallon, ka thonë, men mate, vë hu musilun, lemje hujgj, felje mut, ala eji halin shah, jehudien au nësranin. Thotë ajë cili vdesë, edhe ka mundësi e nuk bën haq, thot le vdes në çfarë çdo gjendje që don. Ose jahudi, ose i krishterë. Mirë po, si musliman thot ai nuk vdes. Si musliman nuk vdes. Kurse një transmetim tjetër që e transmeton Ibn Asakiri në librin e tij në Tarikh, Tarikh Dimash thot, li yemut jahudiyan aw nasraniyan, yaquluha thalatha marratin, rajulun mata wa lam yahujja, wajada li dhalika sa'atan wa khaliya sabilahu. Thot ai cili një burr, i cili nuk ka bo haqë, edhe ka pos mundësi, pra ka pos pasuri, edhe ka pos mundësi fizike, edhe ka pos rrugën e lirë, pra së kanë rëzikë që më kërsnu jetë atina, edhe thot nuk ka bo haqë, atëherë le të vdesë si jahudi apo si krishtar. Edhe thot këta ka thonë Umeri triherë, e ka thonë Umeri triherë. Po këto bëshojmë që Umeri radiallahu e ka pos mendimi që ajë që ka mundësi me bo haqë, edhe nuk e bon, ajë ka bo kofër e ka dalë, nuk është musliman, slogaritë në mesin e muslimane. Po ashtu Ibn Mesudi radiallahu anhu, edhe tjerë për sahabeve, e kanë pas mendimi që ai i cili nuk e jep zakatin, për shkak të dëmbelisë apo të neglizhencës, ai gjithashtu llogaritet si kafir. Llogaritet si kafir. Këtë mendim që Ibn Mesudi gjithashtu e transmeton Ibn Shejbe në Musannaf. Edhe do të lali ka në librin e tij të Iqad ahli sunna. Gjithashtu e shohim edhe në librin el-Mughni edhe në libra të tjerë. Për shkak që ka pas mendime për sahabeve që edhe për shtylla të tjera, kush e lën njërën për tyne, ka mundësi me kryu dhe nuk e krynë. Po e lën për neglizhencës, a i ka vë kofër të madhe ka dojtë për islam. Nuk është musliman. Mirë për kjo është në kundërshtim me gjumhurin apo mendimin e shumicës të sahabeve edhe dejetarëve të ehlisunetit që kanë orë pas tyre. Po ata kanë pas mendimin që përderi sa a i nuk e mohon obligushmërinë të. Apo, do thotë kur jepet mundësia me kryu, nuk e mohon obligueshmërinë e tyre. Mirë, po për shkak të dembelisë, neglizhencës së kryen, ai nuk llogaritet se kafir, mirë po është musliman. Po kjo është mendimi i gjumhurit të ehli sunetit. Edhe këto pesë shtylla që i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, në përgjithësi ndohen në tri lloje. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka veçuar këto shtylla për shkak se pozita e tyre në shariat është shumë e lartë. Edhe ndikimi i tyre, do thot tek robi, efekti dhe rezultati i tyre tek robi është shumë i madh. Pra, s'pari janë dy shahadetet. E dy shahadetet hisi aty në është zemra. Pa vepër e zemrës. Përmes tyre realizohet imani. Edhe që imani është origjina e besimit edhe veprës. Pra, hisi e dy shahadetet është zemra. Pastaj vjen namazi, i cili është adhurim i pastër që ka të bëjë me trupin. Pastaj vjen zekati, i cili është adhurim i pastër që ka të bëjë me pasurinë. Pastaj vjen haxhi, i cili është i përbër
prej adhurimit do thot trupit edhe adhurimit pasuris. Pra është i përbërë për këtyn e dyjave. E pasaj vjen agjërimi i Ramazanit, e cilë është adhurimi pasur që ka bëjmë me trupin. Për këtë arsye, një pjesë e dietarëve, pra cilët janë dietarët njohër dhe majt islamit imamat fes, ka thonë se, për këtë shkak në këtë hadithin që është me neve, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka dhënë përparësi haxhit para Ramazanit, pra në radhitje. Ka thonë ai taj zeka mas namazit, po i samoz gallon me dhon zekatin, wa sawmi Ramadan, me agjeru Ramazanin, vëdhet ka thonë mul haxhi me bo haxhin wa sawmi Ramadan. E pastaj me agjeru Ramazanin. Pra në shumicën e transmetimeve e fundit është haxhi. Mirpo këtë hadith që ka sillë Imam Nawawi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam sporë e përmend haxhin pastaj agjerimin e Ramazanit. Pse? Po në hadithet tjera është u i kam i salaj, vitaj zekave, o si jam i Ramadan, o lë haqë. Me falë namazin, me dhënë zekatin, me agjeru Ramazanin, pasaj përmenet haqin fund. Kërse në hadithin që është me neve, spari përmenet haqin, pasaj agjerim Ramazanin. Arsia për këtë është se, pse për jam e së mi ka dhënë për parësi haqit para agjerimit, është ajo që e sharu ma lartë. Pra që agjerimi, pra si loj e adhurimit, ka të bëj me adhurimin e trupit, pra është adhurim trupor i pastër. E kjo do thotë është i ngjashëm me namazin, është i ngjashëm me namazin. Pra namazi është adhurim i cili ka është adhurim, pra që ka adhurim i pastër që ka të bëjë me trupin. Kurse zakati thamë është adhurim që ka të bëjë edhe është i ndërlidhur me pasurinë e rrugë. Haxhi është adhurim i cili ka është i ndërlidhur edhe është i përbërë për i pasurisë edhe për trupit. Prandaj këtu po shohim që haxhi u bën i lloj i tretë. Po, namazi me trup, zekati me pasuri, haxhi, një lloj i tretë, i përfshin këto dyjat. Trupin, pra shëndetin, trupin e pasurin. Pastaj vjen agjerimi i Ramazanit, i cili, nëse merret në konsiderat, pra që është adhurimi i trupit, është një i ngjashëm me namazin. Pra është si shembull që ka të bëjë me adhurimin trupor, me adhurimin e trupit. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thënë përparësi haxhit para në këtë hadith do thotë i ka dhënë përparësi haxhit para agjerimit Ramazanit. Prandaj në këtë kuptim edhe vet Buhariu, Allahu mëshiroft, e ka rëdhit sahihun e tina. Pa kapitulli i cili flet rreth haxhit e ka vendosur para kapitullit i cili flet rreth agjerimit. Për arsye se haxhi është i përbër prej adhurimit pasurisë dhe trupit, prandaj nëse merret kjo në konsiderat, atëherë është një lloj i tretë i adhurimeve, kurse agjerimi do thotë nuk sjell diçka tre. Pra është sikur namazi. Pra është agjerim, thjesht është agjerim i trupit. Është thjesht është agjerim i trupit. Edhe këto përfundon thotë shpjegimi i hadithit tretë, e inshallah ndërsa na shumë do të vazhdojmë ndërsa tashmë në shpjegu hadithin e katërt, që është hadithi i Ibn Mesudit radhiyallahu anhu, që e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.